Autoritetet në Greqi vendosën ditën e premte zgjatjen e izolimit deri më datën 18 janar, në përpjekje për të parandaluar përhapjen e pandemisë. Vendi ndodhet në blokadë që nga fillimi nëntorit për shkak të rritjes së infektimeve, kryesisht në pjesën veriore, dhe ka regjistruar një mbingarkim të sistemit shëndetësor, teksa infeksionet po bien me ritmet nga Delta. Dyqanet dhe subjektet që ofrojnë shërbime do të qëndrojnë të mbyllura. Përjashtim bëhet për shkollat fillore, të cilat do të hapen ditën e hënë, ndërkohë që ato të mesme do të qëndrojnë të mbyllura. Zyrtarët vendas deklaruan se rastet e infektimit në vend janë stabilizuar, por pati një rritje gjatë periudhës së pushimeve. Ekspertët janë të shqetësuar për një rritje të rasteve në radhët e moshave nga 25 deri në 35 vjeç. Ne duhet që me çdo kusht të stabilizojmë rritjen e verifikuar gjatë pushimeve. Është e qartë që nëse lejojmë një intensifikim të epidemisë, tani kur përhapja e saj është ende e lartë në radhë të shoqërisë, sistemi shëndetësor do të përballet me një presion të ri. Procesi i vaksinimit në vend filloi me datën 27 dhjetor me punonjësit e kujdesit shëndetësor dhe të moshuarit. Ndërkohë, vaksinimi i publikut në përgjithësi do të nisë në fund të janarit.